Sulmi me të, të pluma dhe shefit të policisë bashkjake në malsinë e madhe ku mbetin të plagosë rëndë mentor Hasane dhe babaj ti Gjelal Hasane ka dy autor. Prokurorja që është jesë Shqiponia Mille ka mbyllur jetime ndaj të dyshuarve Ilirian Hasane dhe Verzan Bajra Kurtaj. Gjarja rëndë ka ndodhur me njëmë dhjetë të torë 2020 rëth rëtullimi 5 herojnëve, endërsa Ilirian Hasane dhe Verzan Bajram Kurtaj akuzdojnë për vrasin rëthana cilësue se mbetur në tentativ dhe mbajtje paleje të armëve të zjarit. Si pas dosjes së siguruar nga Ora News, Ilirian Hasane dhe Verzan Bajram Kurtaj nuk janë dakord me akuzat e ngritura. Organi akuzës shkuar në fashikullin hetimor se mentor Hasane, Hasanaj, babaj ti Gjelal Hasanaj dhe bashkëshortja Vjolca Hasanaj ishën duke udhëtuar në makinën e policisë bashkjakët të malsisë së madhe. Pikërisht, në vëndin e quajtër 5 herojnë të gjithë familjar sulmuar me bërshëri automatikut duke bërë që të plagosat të rëndë mentori dhe babaj ti dërsa bashkëshortja nuk ka marrë asnjë plag në trup për shkak se ishte edhe në sërdilën e pasme. Autorët kanë qelluar me 8 plumba Kalashnikov ndërsa autori që dyshohet të jetë Ilirian Hasanaj është larguar me një motor i cili është futur në një rrugë që të nxjerr në bregun në Liçenit. Duke ndjekur këtë itinerar dhe kryer disa kontrolle në, tisa në banes, sa policia ka gjetur motorin e përdorur në vrasje në një banesë që zotëroi nga Lufti Bajrakurti. Pranë motorit janë gjetur dhe sekuestruar dy telefona celular dhe rrobat që ka pasur autori i ngjarjes. Si pas policis, robat janë gjetur në pjesën e pasme të shtëpis, ndërsa skafandër është gjetur e gruposu në oborin e banesës. Pas verifikimeve të aparateve telefonik, është zbuluar sa ato i përkisin një Hasanaj. Ndërko, lufti e bajra kurti ka thënë se në banesën e ti ka shkuar një djali cilë është prezentuar si djali Benit, i cili është miku i kunatit të ti, Zenel Bajra Kurti. Pas kësaj dëshmi dhe gjetis e telefonave, policia është pali në kërkimi Liran Hasana i cili më pas ti, u dërzua. Pas u dërzua dhe bashkëpuntori tjetër Verzan Bajra kurti dhe të dy, ditën e sotme, janë dërguar si të panderu në gjukatër në Shkodrës.